Pensionin e more? Po. Sa të shritur? 7.000 lek, mos e pit. Qa mund të blesh me 7.000 lek? 7 buk. Duke nisur nga data 1 tetor, pensionet janë indeksuar me 4.1% sipas vendimit të fundit të qeverisë. Me këtë indeksim, pensionet urbane do të kenë një rritje me rreth 700 lek. Por çfarë mund të blejë një pensionist me këtë rritje? Shoqëruam në nafien për në tregun e frutaperimeve për të parë se çfarë produktesh mund të shpenzoj me atë shumë. Faleminderit, Rosh. Në Nafia ka 6 fëmijë, 5 janë në emigrim, ndërkohë njëri prej djemve jeton me të. Ai vuan nga problemet të shëndetit mendor. Këto ushqime për nëna Nafien mund të dalin vetëm për disa vakte. Fatmirësisht janë fëmijë që i dërgojnë para duke ndihmuar në blerjen e ilaçeve dhe të gjitha pagesat që duhen bërë. Pra me 700 lekë të reja, ne morëm djath, vezë, kastraveca, domate dhe dardh. Janë rreth 800.000 pensionistë në të gjithë vendin që kanë përfituar rritje të pensioneve. Disa për tyre kanë pasur një rritje me 400 lek, shumë prej pensionistëve e cilësonin fyese të dilnin para kamerës dhe të tregonin ushimet që mund të blinin me atë rritje.